Andi, fillimisht të falenderoj shumë për që pranove ftesën për këtë intervistë, apo në fakt nuk më pëlqen ta quaj intervistë, është një bisedë paksa ndryshe. Nuk ka shumë kohë që kam dëgjuar për juve dhe krejt rastësisht në fakt, dhe që nga ai moment fillova që të e kam ndjekur atë punën tuaj rregullisht, gjithë kureshtje. Pse, dhe me të drejtë, më thonë, mund të bësh pyetjen ti, mund të bëj ndoshta pyetjen dhe dikush tjetër, që lidhje ka puna ime si trajnere e mendësis me vallëzimin. Si trajnere e mendësis më intereson të futem më thellë në botën e njerëzve të sukseshëm, ashtu si që ti Andi dhe shumë shqiptarë të tjerë, sidomos kur ja dilin në vendin tonë, që e dim që tashmë shumica duan të largohen me vrap, po tia ke dalë, kështu që unë të falenderoj dhe të them një bravo dhe më thënë, të madhe, sepse e di se si është, kam jetuar vetë në Shqipëri, kam pasur vetë biznesin tim, edhe e di që nuk është, dhe më thënë, nuk është fare e letë. Dhe duke u bërë kjo... Falenderit shumë për ftesën, është e vërtet gjithë shka që the, por, si shte dhe vetë, vënd jonë është më ishtenë se gjithë tjetë dhe duhet punëm për këtë vënd. Po, fix, pikërisht, edhe unë jam në këto vitet e fundit, njësoj si shtu ati, në këto vitet e fundit jam mes Shqipëris, Kosovës edhe Slovenis. Tani, Andi, nga gjithë intervistat dhe materialet e ndryshme që kërkova online, gjithë shka të mundshme kam kërkuar, me lëvizjen e trupit i ke filluar qysh në moshë të vogël. Në më thonë, fillimisht e ke filluar me karaten, në mos gaboj të pak të në kështu e ke thënë, pas e ke vazhduar me futbolin, deri sa gjithë e diçka tjetër. Dhe më mirë të mashtu se që ke përmëndur edhe vetë, gjeti dikë që të inspironte? Po, është të vërtet, gjdo gjë e din nga një diçka, edhe, si stu, edhe në libat e shenë, ka një kryu e s'ka diçka që inspirosh gjithmonë. Realisht kanë qenë një gjatë, ato që më kanë inspiruat me satë, me akrobacia, pastaj, gradualisht, duke avancuar me ato, kam kaluar të rrymat që quhet breakdance, jam marrë me breakdance, b-boy, pas e më kaluar në koreografi dhe kështu me radhë. Super. Çfarë të tërhoqi më shumë te ninxhat, Andi? Përmenda edhe më parë është pjesa e akrobacive që kishin zhvillësia e tyre, dinamizmi, gjë që i ka dhe kërcimi. Për mua, gjallëria që ka një është shumë gjë e rëndësishme. Edhe njerëzit gjithmonë duhet të jenë shkathët, përmendim të gjatë, merë me stërvitje, me aktivitet fizik, sepse në çdo kohë duhet të jenë këto cilësi të njëu për çdo situatë vështirë. Për shembull, më pëlqen dhe artet marciale për vetë mbrojtje. Do thonë pak a shumë jam kjo natyrë e gjatë si njëri. Trupi është bërë të lëvizëm, kështu që ta lëvizim atë sa më shumë. Eksakt. Andi, duke ditur që secili nga këto personazhet kyresor të ninxhave ka personalitetin e ti, sepse dhe unë i kam parë dikur bashkë me gocën, edhe u ktheva dhe një herë, thash, okej, mbajmë mend gjithçka, po jo, se cili prej tyre ka personalitetin e ti, dhe se cili përdor armë të ndryshme. Leo, për shumbull, është ai optimisti, punon shumë, ka të shpatën japoneze katana, e cila në fakt kërkon ta përdorësh me shumë përgjegjësi dhe kërkon aftësi. Kemi pastaj Mike-in, ose Michelangelo, që ka të kërëri, humorin e ti, pra nuk i merë gjërat ai seriozisht, përveç vëllezërve, aty pastaj ngecet, do më thënë edhe Mike-i. Pra Mike-i ka një imaginatë shumë të zhvilluar, dhe është ajo talentit, më thënë është që është një talent që e bën ato të veçantë nga të tjerë. Gjithashtu kemi dhe Donin, ose Donatellon, që është inteligjenti, strategjiku, romantiku, mendja e të cilit, më thënë, nuk fle, po kërkon vetëm të shpik. Kemi dhe gjithashtu Rafaelon, këtu më shumë për shpjegoj për publikun, dhe më thënë për të ditur, se çfarë fshihet, këto janë të gjitha cilësi që ti i ke gjetur të këta personaj, sepse nuk është thjesht vetëm lëvizjet, janë edhe dhe më thënë gjërat të tjera. Pra, kemi dhe Rafin Rafaelon, që është konfidenti, gjakëzet, agresiv ndo njëherë, që sporti e kërkon dhe ato lloj agresiviteti ndonjëherë, por ka një shpirt të butë, ka një zemër domethënë shumë të butë. Tani cili nga këta vëllezrit të pëlqeu më shumë në atë kohë, nëse ke pasur ndonjë preferencë të veçantë? Kuloza video game në atë kohë, realisht nuk mund bëhet diferenca mes tyre, sepse siç e the dhe vetë, secili kishte ato dhuntitë e veta, kishte ato imagjinë e vetë le themi. Kështu që me pa fjalë mund të bëj një ndarje të tyre, ishin vërtet
katër ninxhat mrekullueshëm. Po janë të mrekullueshëm në fakt. Ja vlen ti shopësh ti kthehesh përsëri. Akoma. Andi në një intervist tjetër ke thënë, gradualisht me kohën arrita që ta shikoj veten më tepër te kërcimi. Nor, që e përmendëm edhe më herët. Do të thënë varet ku trupi dhe përgjigja që i ke dhënë gazetarit se varet se ku trupi fillon të ndjejë ndjeshmëri për diçka. Kjo është e gjitha, asgjë më shumë. Po cila është ajo gjë brenda teje që të krijoj këtë ndjeshmëri? Si e ndje veti për të thënë vetes this is it, do të thënë kjo është kjo. Pavarësisht se në atë kohë, do të thënë nuk ishte aq e përhapur ajo break dance, street dance, do të thënë po. Faktikisht kanë ndikuar shumë rrethanat e jetës, për shkak se ndoshta karatene kam akoma shumë pasion. Më thonë, edhe tani, bilis kam zbuluar dikur në Shqipëri që merret me këtë gjë, dhe mendoj që ta ushtroj. Pasionet kur nuk vdesin, por aqë më bërit, më thonë, të merret me kërcimin, sepse aty mu dha mundësia më tepër, dhe aty ishte fati më i madh që u pikasa nga ca shkolla në Itali. Okay. Kjo është dhe më thonë më shumë ajo piknikën, sepse ëndra një ka shumë për varë dhe ku i hapet dera, pa. Edhe ku kryo dhe fatin e veqë që të ketë atë përplasën e parë që ta rëmbej kjo dhe zhanë, apo kjo dhe dhomë, le ta quaj. Këtu kalove pastaj në rolin Donatelës, dhe më thonë strategjikut, okej, okay, ta shikoj dhe më thonë dhe nga syri praktik të bëjë. Ok, bravo, shumë mirë. Çfarë moshe isha afërsisht kur e vendose që të mereshe me këto, që the, ok, kjo është kjo, dhe më thonë, do t'i kushtoj më shumë kohë kësaj? Mosha. Kjo ka, si të dhe gradualisht, duke parë dhe mundësit. Për kërështi kam kërështu edhe gjatë kohë që meresha në futbol. I kisha parë dhe dhe gjërë. Më thonë, edhe në bajmën kushënëra gola, bëja manifestime me akrobaci, me saltro. Edhe kanë qenë gjithmonë pjesë e testime dhe janë akoma. Kështu që me seriozitet ka figuruar ku ka marrë Shqipëri realisht, veç pjesës që isha në Itali, atje isha instruktor, këtu e ka marrë më me seriozitet të madhë, sepse këtu kryova dhe grupin tim, kryova një grup fillestar, dhe arrita dhe më thonë këtë marrë, sa që sot mbaj patentën e World of Dance, që është kompania më e madhe e botës, dhe është një gjë shumë e rëndësishme. Do kalojmë dhe tek ajo, sepse me atë i kushtova edhe asaj shumë vëmendje, sepse është një wow, më thënë kur e pash, më thënë e di që është një arritje shumë e madhe. Jennifer Lopez është një nga ato që unë e adhuroj, kam adhuruar gjithë jetën, më thënë dhe kështu që i ndjek gjithë veprimtarinë e saj, do thënë gjithë kohës, dhe wow, thash, e ka arritur, më thënë bravo. Në fakt, është vërtet një gjë e jashtëzakonshme, sepse nëse mund ta marrë shumë tjerë, shumë patenta ndryshme, por ama në patentat e rëndësishme internacionale, është rëndësishme i pari, sepse pyetësori i parë që të bëhet kur merr një patent të madh është a është bërë një event i tillë në vendin tënd. Edhe unë nuk dija çfarë të thoja, thosha jo, këtu s'është bërë asnjë event i tillë. Edhe ishte me pyetje marrja kësaj patente ku ti nuk e di se si do shkojë një patent, e cila ka mbi shpata një emër shumë të madh siç janë ata. Dhe ato duhet ta dinë shumë mirë se ku po e dorëzon atë licencë. Dhe kush do i përfaqësoj ato në vendin tim. Kështu që ka qenë jashtëzakonisht shumë e vështirë për mua dhe janë dashur shumë prova që ka jap se kush jam unë, çka kam bërë. Ama sot një shqiptar tjetër, nëse do jetë sa gjysma ime, ndoshta ose mund ta marr shumë më kollaj sepse kur ti bëhet pyetësori, po është bërë World of Dance këtu, ka pas pjesëmarrje, mund t'i dërgoj video nga që kemi kryuar ne dhe mund të keni besueshmëri më të madhe kur plotëson kushtet, normalisht janë një sër kritesh. Por ndjem krenar, sepse realisht jam i vetmi shqiptar që i kam arritur këto gjëra dhe jam i sigurt që do të ketë shqiptar tjerë që do arrinë domethënë të shohin atë punën time dhe do fillojnë që të inspirohen, sepse duke vepruar këtë mënyrë inspirojmë njëri tjetrin. Super, super. Kjo ishte dhe arsyeja domethënë e kësaj interviste. Me të drejtë jeni shumë, domethënë me të drejtë keni shumë të drejtë dhe jini krenar, sepse nuk është arritje fare e lehtë, domethënë shumë e vështirë, e di sepse edhe un kam kaluar në fushë tjetër, po kam kaluar këtë shkallë dhe e di domethënë se sa e vështirë është. Dhe është e përgjithësi. Nuk është domethënë këtu thjesht, ha e mora tani dhe kaq, është përgjithësi. Sepse ashtu si që e merr edhe humbet diçka, domethënë është shumë e thjeshtë. Kështu që është shumë saktë ajo që the, dhe un realisht e kam gjetur më shumë përgjithësi. Atë patente, dhe më thonë, pa e shijuar si që kam fituar, kam djetë direkt peshën e përgjithsis. Se në momentin që dhe sa e mora, okay, e mora, pas e kur e merë, thua,
Po si do e organizoj unë, po si tani. Do e bëj. Sa e vështirë është për ta mbajtur ajo, se njerëzit nuk kuptojnë këtë pjesë, se okay, Andi është më mirë në Shqipëri, ka industri kërcimi, okay, punon me artistë më të famshëm, po nuk e kupton se sa e rëndësishme është ta mbash këtë gjë. Do është shumë e rëndësishme sepse një artist kërkon shumë, një kampionat i World of Dance kërkon shumë përgjegjësi. Don janë gjëra që do të kos realisht janë stres të madh, të gjithë kohës, por artisti mësohet me këtë gjë, mësohet me stres e pastaj kur merr lumturinë e njerëzve dhe fiton atë, si më thënë, dashurinë e gjithë njerëzve, siç un kam fituar shumë njerëz madje edhe respektin tënd që je shumë e nderuar dhe kjo është shumë gjë e mirë për mua. Dhe kjo më jep shumë forcë që un të gjithë kohës marr përgjegjësi dhe luftoj shumë për vendin tim. Super. Bravo, bravo. Janë të pak, të më thëmë, po gjithmonë ka një fillim. Andi, duhet të ndalem në një pik pak të veçantë tek pjesa, sepse unë si trajnere e mendësisë, më thëmë me mindsetin, më intereson të më thëmë kjo pjesë. Sepse një nga problemet kryesore me të cilat ndeshen klientët e mi, dhe njerëzit në përgjithësi, më thëmë jo vetëm klientët e mi, është se dhe në moshën 30, 40, 50 vjeçare, ende nuk e dinë se çfarë duan. Më thëmë, janë në atë rolin që, okay, nuk janë të kënaqur, luajnë, janë në rolin e viktimës, por ende nuk e din se çfarë dua tamam. Çfarë u jep kënaqësi në fundit? Çfarë ju shton energjinë apo çfarë i plotson në çdo kuptim, sepse nuk është tani thjesht vallëzimi, nëse ngelemi vallëzimi apo un mindset, më thon coach, si trajner, si më thon dhe pjesë të tjera të jetës. Nuk e din çfarë i plotson, domethënë në çdo kuptim të jetës. Unë duaj që një moment, Andi, të kthehesh pak në kohë dhe të ndash me ne se si ti vete kuptove që për këtë gjë ja vlen të stërvitem, të investoj dhe më tej, pavarësisht se në ndoshta në momentet caktuara nuk e ke pasur shumë të qartë, sepse dalin e jashtë normali që dalin ato pikë pyetjet, po tani si do bëja, do t'ja dalë, do t'ja dalë dyshimet dhe këto janë. Dhe ai momenti që, okay, thet e përmende më herët, që vendosa dhe më thonë kur u ktheva në Shqipëri. Gjose vetëm një moment, dhe më thonë që the, okay, kjo është karira ime ardhshme dhe këtu do vendos gjithë energjinë, gjithë fuqit e mia, gjithë çka, do ta investoj vetëm për këtë gjë. Po kur e shikon sot nga larg, çfarë mendon që të bëri ty kaq të vendosur? Të them të drejtën, ajo që më ka bërë të jemi vendosur, ka qenë gjithmonë në karakteri im si kam krijuar ndër vite. Jam një shumë i fort, jam një që, dhe më thonë, thua se du të përdojë modesti, po nuk mundem të moment, jam një që çdo gjë që vendosi për ta bërë, dhe më thonë, i dalë për balë, jo vetëm me fitore, por edhe me hundit. Dhe më thonë, jam një që i pranoj gjitha, i vlerësoj edhe të mirë dhe të keqen e jetës, sepse nëse vlerësojmë vetëm të mirën, skuptojmë kur. Thonë, jeta është bërë me dy krah, e mira dhe e keqja, dhe duhet të kesh respekt për të dyja, apo ndjesinë e të dyjave, që ti të jesh vërtet aty ku ti ndron. Edhe realisht kam qenë shumë i vendos, edhe kam qenë gjithmonë pozitiv që unë do të arrij këtë gjë dhe bilet do të rrugë një histori të shkurtër. Se dhe kua, më dështë që skutër... Se jësë ka problem, më përqej historit? Ku kam takuar për të parë Noizin, artistin tim preferuar dhe reperin më të mirë që ka parë historia e Shqipërisë për mendimin tim, i kam thënë, sa kështë ndërtuar grupin, kisha një vit që kështë ndërtuar grupin, dhe i kam thënë që unë do ikin MTV, unë do kapi Amerikë. Noizin normalisht ishim kapi Qeshi, në të momente, tha, duke se nuk ja ke i denë si qa është MTV, ja. Dhe më thënë, në një ironike, po me shaka, sepse ne ishim një kafe bashkë. Edhe i thashë, ndoshta është ironike, e di që për të mërni, por mbaje më, se unë do të kapi këtë gjë, edhe besoj shumë shpetë kam vëtalizu, dhe ku kam bërë këtë pas 2 vite, ose një vitë se mbaje më mirë, më ka shku të një roman, mesaj, dhe më thënë, e kam akoma të writer, nëse donit do dua qoj, dhe sa kena është në dira i, dhe më thënë, pra të fjallë. Edhe realisht aty kam dje vetën shumë të fort, edhe kur pashat mesaj, thonë e kuptova që vërtet, unë ato fjallë që i them, luftoj dhe aty besova dhe më tepër në vetën time, sepse këshu është besimin vetën, duke punuar, duke kryer besim. Janë, nuk mund të të vi besimi pa bërë asnjë punë, duhet
ti thyj sa rekord, atë e stush po vërtet unë që nga mi hekur. Arrita dhe këtë, unë mund të më tepër dhe fillo, dan nga dan zgjerohet ambicia edhe mundësit e tuja nëse ti puno me veten edhe me ndo pozitivisht që gjithë kohës. Super. Një nga programet që kam unë për shembull është si të edukojmë fëmijë konfident, natyrisht duke përfshirë edhe prindrit. Sepse kuptohet, sa më konfident jetë prindi, aq më të lehtë ka dhe fëmia, dhe pse jo ditë sot më mos të japim. Dhe një nga termat kryesore të programimit neurolingvistik si trajnere është që ti jesh konfident, do të thosh ti jesh kompetent. Më thonë këtu fillon pjesa e parë. Kështu që bie shumë dakord me këtë që tha ti, kam shumë punë. Unë kjo është pjesa e parë dhe kjo dhe okay, nga ato që e shpjegove tani unë kuptoj që pikërisht kjo punë dhe kjo bindje që ti e ke cilësinë dhe nuk heq dorë nga puna, je i vendosur të bëri që të arrish, do të thon, ato gjëra, do të thon që ke arritur. Normalisht kjo është një pjesë e shkurtër, por më dash punë graduale, fito, investo, edhe zgjuarsi. Sepse deri diku do të jesh jo vetëm krijimtar, por do të jesh një menaxhues i mirë, do të jesh një sy shumë prek si po varet situata mbas 2 viteve, ku e kanë preferencën njerëzit mbas 2 viteve, si ti fus njerëzit dhe ti edukoj studentët, sepse reali në Shqipëri tregon diçka shumë interesante. Unë vështirësimet më të kam me prindrit, jo me studentët, sepse prindit akoma nuk e kanë kulturën ku duhet kërcimi, saqë më bëjnë pyetje të tipit, okay, unë do të sjell fëmijën, po sa kohë është ajo? Nuk e kuptojnë që kërcimi është një sport, edhe të ushtrohesh deri kur ti ta lësh atë sport. Gjithjetër. Kujton sikur është 2 vjet edhe ti e mbaron me kash. Sporti do të gjithë kohës, deri kur ta lësh, të ushtrohesh gjithë kohës. Bidhës më shumë. Ka shumë pyetje të tipi që a do mësoj ky, ose u ta çoj dikon klasë parë dhe thosh do mësoj kjo apo s'do mësoj. Thonë janë ca gjëra, ca pyetje që ndoshta nuk janë rrahur shumë me këtë gjë dhe nuk kanë eksperiencën e duhur që, do të thonë, arrin të kuptojnë. Por bash avash, duke punuar me çdo prind, duke pedagogjuar me gjithë, duke punuar me studentët, duke u treguar, duke u i bërë të lehta gjërat për ato, duke u shpjeguar gjithçka si funksionon, kanë arritur që të jenë okay, tani janë më të motivuar, tani dhe prindit kanë filluar të kuptojnë shumë mirë gjërat dhe çdo gjë po shkon për mrekulli. Por thash, pa ndërhyrje, pa i qik, dhe më thonë, stimul, nuk ndodhë asë një gjë. Ok, të të pyës të Andi, të këty ka pasur stimul, ke pasur dikën nga jashtë që të ka stimuluar? Ka qënë dikush që kur ke qënë i vogël, apo? Fatkesisht, jo. Fatkesisht. Bile si kam pas kundra, okay. Si të shpis, si dhe shoqëri. I kam pas, sepse në kohë më kam kërcyrë, unë kanë qenë një tabu shumë e forsa që çuna nuk kërcenin. Okay. Edhe bides kam pas edhe debate me prindit e mi, që është ky lloj kërcimi, rrugët, që është ky. E kupton? Dhe në një farë mënyrë shumë jam ndjer keq për këtë gjë, domethënë momentalisht, sepse unë e disha shumë mirë se çfarë po ndjek, çfarë po bëj, e disha shumë mirë që nuk është një gjë e keqe, e disha shumë mirë që është një sport, e disha shumë mirë që kjo do mbris aftësitë dhe mia fizike, logjikën, e shumë shisa tjerë që ti e kërcimi, sepse kërcimi realisht të mësos si të vishë, ka të bëjmë me feshën, ka të bëjmë me aftrimin, ka të bëjmë me përqendrimin, me forcën, dinamizmin, janë shumë gjëra që e bëjmë kërcimin shumë fantastik. Edhe kjo është gjatë që më përqenë më tepër, nuk është i mërzitëshëm, është universal, ka gjuhën e vetë. Kërcimi është gjuhë universal, dhe gjdo njëri, cilet si pas gjuhës vëndit vetë, kurse kërcimi kuptohet nga çdo botë. Super. Edhe nuk mund thua që kërcimi është i rëndomta apo ulën të flasë diçka të keqe. Kështu që kush ka logjikë kupton që kërcimi është që e kupton çdo njeri i botës, sepse është gjua që lexohet nga të gjithë njerëzit e botës. Andi, e përmende që në fakt nuk është se ke pasur dikë mbështetje ose që të përkrahte me këtë idenë tënde. Ti çfarë i thoshe vetes? Pavarësisht, domethënë se si thua është merje grushta, ti si thoshe vetes? Cili ishte zëri i ti bëri të grinte sipër përsëri? Çiko, unë ta thash, unë vetëm disa njerëz janë të destinuar që të kenë natyrë, për shembull, të fortë. Unë nuk është se kam pas një, edhe sot, ma di që unë jam bërë
dikush që janë me prova me fakte se çka kam arrit, ka akoma njerëz, për shembull si çdo artist që thotë jo mos e ti nuk përce, jo mos e ti e kuptoj, nuk jash i mirë sa sa duket, jo kshu, jo ju zdini të kërceni, ka plot akoma njerëz. Po këto gjëra do ekzistojnë gjatë kohës të jesh koreografi më mirë në botë, do kesh mesazhe negative. Ajo që do të jap këshill të ri është që kur nuk duhet të besojnë tjerëve para vetes vetë. Super. Kur që duhet të besojnë më shumë të vetja, mm-hmm. se sa të opinioni njerëzve. Mm-hmm. Opinioni njerëzve është shumë rëndësishëm. Po, kur ti e di shumë mirë se kush je, qa po bënë, dhe nuk po dëmton asë kënë, jepi vazhdo lufto. Super. Jepi vazhdo lufto dhe unë këtë e them. Jepi, sepse është jeta jote, bëhet fjalë për jetën tënde. Sepse edhe njerëzit, sepse edhe njerëzit që ti bësh për vete, duhet ta demonstrosh, ta fitosh dashurinë dhe respektin dhe atyre që nuk të duan. Mm-hmm. S'është asnjë gjë falas, gjithçka është ta fitosh. Ok, kaloj tek pyetja tjetër, Andi, sepse e përmendë dhe më lartë, më thënë World of Dance, në një intervistë ke thënë që kur ke qenë i vogël, ëndra jote më e madhe ka qenë të thjesht në kompeticionin e World of Dance. Tani kjo gjë kur e dëgjova më kujtoi Hauserin e Tuchelës, i cili tha që kisha një ëndër, por nuk ja besoja dot askujt. Ishte e kotë që t'ja besoja në aty ku isha unë, sepse askush nuk do më kuptonte dhe nuk doja të prisha botën time. Po ti dikur ja besove këtë ëndër dikujt? Këtë ndërën të ndë, a kish, atë e tham që në dikush nuk të përkrate, po ti ja besove, më thënë ndërën, ti ja besoje këto, apo pikrish këtë ndërë të World of Dance, të themi? Ja, realisht të them, t'jemi sinqert, nuk e kam besu që do arri dhe aty, t'jemi sinqert, nuk du që them që po e dhja që do arri, jo, nuk e dhja dhe nuk e mendoja, kjo ishte thjesht një dëshirë, sepse dëshirat kanë ndinë gradualisht. Fillimisht kam pas të ndërtimin, kem një palestër time, sepse në atë kohë ku kam stërvitur unë, nuk kam pas një palestër, unë kam pas bërë në oborrin e shtëpisë, për jashtë. Nuk kisha një palestër, do të thonë palestra për mua ishte ëndër. Jo më World of Dance, dhe World of Dance as nuk e mendoja, por gradualisht duke u rritur nga pak, ku shikoja kështu thosha, as sikur ti më këtu. Edhe në momentin që unë kam arritur disa gjëra, tez më ka lindur ambicia. Si thash, duke ecur, duke menduar me lart. Prandaj, rëndësishme është të lëvizësh. Mhm. Jo të ngjecesh në vend. Do thonë, po zbëre 5 hapa, bëj 2, se prapë je shumë mirë. Super. Super. Kjo është ideja. Këtë problem e ndeshun pak shpesh, domethënë me klientët e ndryshëm ose që kërkojnë të arrinë Everest, po pa ngjitur kodrat, pa ngjitur ato. Në fakt është e vështirë, domethënë nuk arrihet, sepse kur e shikojmë ne nga poshtë World of Dance, por aha, prit sa punësh dashur, kështu që domethënë e besoj këtë që thotë, domethënë dhe është hap pas hapi, ëndër pas ëndre. Pse jo dhe këtë? Kur arrita këtë e bëj dhe këtë, pse jo dhe këtë, dhe këtë, dhe këtë. Në një intervistë tjetër, gazetarja tha, në Itali e zbuluar rastësisht. Në fakt, domethënë këtë rasti duhet ta lidh pak me atë performancën tuaj tek finalja e këngës magjike në 2017, që ka qenë grup goxha i madh, domethënë, dhe një spektakël. Sepse publiku thash ashtu siç e përmendam me Everestin, ne shohim performancën, shpesh duke u vendosur në rolin e kritikut, atë e bëjmë të gjithë shumë mirë, pa analizuar punën kolosale që fshihet pas çdo spektakli të tillë. Qoftë edhe mini spektakl, qoftë edhe kjo intervistë që po bëjmë ne tani, prapë edhe kjo e ka të kohën e vet, koston e vet, përgatitja dhe të gjitha. Tani, me qënëse një nga motët e mija, në fakt është që suksesi nuk është rastësi, do doja që para se të vazhdojmë me mëtej, të ndaje me nese qëfar ti ke bërë dhe investuar për të zbuluar kështu rastësisht. Udhën, gjë që e theder tani, që është dashur shumë punë, po në Itali, kur arrite, qëfar hapash konkrete? Në Itali, ku kam shkuar si emigrant për punuar, jo për të marrë me përcimin, mm-hmm. edhe aty kryon Italia mbatë për karnavalet. Okay. Dhe aty në karnavale kemi bërë betën me studentët ndryshme, në shkollave ndryshme, okay. që mund futesh të kush do të kërcej, kush din. Dhe aty jam futur dhe kam pikasur. Pastaj kam nisur shkollën atje, mm-hmm. nga si pasi disa agent që shikonin talentet më bën ftesë për të vazhduar shkollën, kështu që nisa shkollën, pastaj në dy vite studime, pastaj arrita të jem shumë i mirë, bjes të parakaloj dhe ato që ishin në vita aty, dhe kjo nuk ishte rasti. Kjo ishte tamam ajo
shpirti i punëtorit më, sepse unë isha edhe në punë, edhe kam punuar 15 orë në ditë. Kjo është e pabesueshme, por kam punuar 15 orë, 14 orë në ditë, edhe një orë ja kushtoja kërcimit në shkollë. Nu, e kam pas bërë shumë vonë shkollë në kërcimit. Edhe a shumë e sakrifica e kam ndjekur për 2-3 vjetë, dhe sa aty dola instruktor, mua një diplomë internacionale, fillova pasaj si juri në kampionatit italiane, jepësha leksione, dhe sa pasaj edhe në Shqipërinë vëndin tim, edhe fillova të hapë industrinë time. Okay. Do ndalem dhe pak të kjo pjesa e Italisë, suksesi i rastësishëm, sepse e dëgjoj shpesh dhe më thënë, ja se e zbuloj i talent i rastësishëm. E qoftë edhe këngëtarët, qoftë i marrë, ha se ka talent të lindur. Gjithsesi, domethënë e dim që me talentit kërkon shumë punë, domethënë. Eksakt. Doja të thosha për shembull ti mosha që ishe në Itali, nga kur ke filluar me karaten dhe deri në Itali që të zbuluar rastësisht. Sa vite nga jeta jote? Realisht të them diçka, realisht nuk ditin ndaj mirë sepse në atë kohë unë isha, ta thash, nuk ka qenë kërcimi i fokusuar në 100%. Unë isha më shumë, i dedikosha dhe punës, sepse më anë punës, unë kisha shpinë ku jetoja, më thëmë dhe të paguja qera, në gjërat, edhe realisht, më thëmë, ajo, më betë është, e detyrueshme më shumë punoja, se sa të ushtoja në kërcim. Ok, kërcimi, karateja, futbolit, gjitha këto nuk kanë qenë tani që ke vendosur, ok, këtu do jetë karriera ime, që themi që në fillim, që kura. Më thëmë, po si do që tjetë, në stërvitje ke shkuar, pavarësisht e ndoshta një orë një javë, po ke shkuar regullisht. Kure ke filluar karaten? Moshën 2 vjeqe, 3 vjeqe, 5 vjeqe? Karaten e kam filluar diku kë 6-7 vjeqe kam qenë karate. Po, e kam qenë në pjesën e në Shqipërisë, pasta në Itali, në Itali pasta kam njësur dhe më thonë kërcim. Në atje kam njësur. Për moshë ke qenë në Itali? Kam qenë... Kur të kanë zbuluar rastësisht? Kam qenë diku kë 17 vjeç, ndoshta se edhe tani. Të themi që 10 vjeçar, se thua se është ke harxhuar orë, sido që nuk po themi tani 10 orë. Jo vetëm orë, po edhe net pa gjumë, sepse puna që bëja una, kam pas punuar edhe të shtunë të djerë. Nuk kam pas asnjë ditë pushim. Si zë shqiptar, kush është në emigracion, më kupton shumë mirë. Sepse atje ke shkuar për të punuar, nuk ke shkuar të bësh pushime. Dhe kam punuar nga hëna në tënë dhe pa kohë që më gjetë për stërvitja, u detyruar punuar dhe natën vonë, se nëse do isha për në punë, si ti përmbush detyruar që dalë mirë me kërcimin. Sepse gjithë e dim, ku bësh artist, du t'jesh më i mirë të fusha jote, sepse po t'jesh normal, nuk je bërë askush, sepse ka pëtot rrugave. Në më thënë nuk do bje në sydë, më thënë ashtu rastësisht. Exact, du të punosh shumë që t'jesh më i mirë në fushën tënde. Edhe unë nuk do përmendesha sot si një shqiptar i jashtëzakonshëm kërcim, po mos isha më i mirë në fushën time. Super. Sepse këto nuk e them unë, se ndoshta duket pa keq kur e them, por e kupto. Gjëra që kam arritur unë, realisht edhe unë kur i mendoj them sa kam punuar, edhe mos është kuat pushoj ndonjëherë, por prap kur shikoj se sa njerëz kam as vetes, nuk mund të pushoj. Jam futur në një vallë ku më tërheqin tjerë tani. Kupton? Të kuptoj shumë mirë. Edhe tani jam forca, inspirim për gjithë, me që jam me i vuajtë, edhe inspiroj të tjere dhe mundohem të jem me to. Edhe përgjithsia që ke përgjitha të eki. Eksa, bravo. Se bas njeme të madhë, vjedi përgjithsi shumë e madhe. A tjetër, sa më i madhë tjesh, më i madhe përgjithsia. Po bëra unë një performans të keqen, bëhet bujt, me sekonda bëhet bujt. Ama, nëse shofin kërcime ekzemplar, është një gjë normale për njerëzit. Nëse më bëjnë një kërcim të keq, bëhet buj direkt. Bëhet buj. Exakt. Do faleminderit Andi, u zgjata pak më shumë këtu, po do të dilet e kjo pikërisht, sepse dua që dëgjuesit tanë, që do të ndjojnë më vonë, ta shofin që kjo rrugë nuk është e rastishme. Në çfarë do lloj fushë që ti je, kërkon punë, kërkon investime, kërkon durim, dhe po, kushdo mundet t'ia dal pa diskutim. Në 2012-ën e përmendë dhe më herët, u vendosë të ktheshe në Shqipëri, cila ishte arsye dhe çfarë risie doje të cilë me këtë risi në Shqipëri? Risi. Unë jam kthyer për arsye familjare në Shqipëri, po risia që ishte të qenurit të një grup, sepse në Shqipëri kishte shumë grupe, por ajo që kisha vënë re, unë ishin grupe interesash.
nuk ishte grup realisht si që do kërcimi familja, që ne të me një shpi, ne të ndanë gjithka me njëri tjetrin, ne të bëmë, ndimëm njëri tjetrin, ma dhe komunitetin, pas të një mbeturin, të ikumë në cep qytetit, të bëmë gjithka më... Ja, vi policituj, kërë është vatë. Po, exakt, exakt, dhe edhe për këtë që përmendet, dhe më thënë, nuk është rasti se njerëzit e shikojnë aty dhe si thamë njerëzit din gjykojnë vetëm edhe kjo është pjesa më e keqe që ne kemi realisht sepse unë atë veprim e kam bërë disa herë pa praninë e kamerave dhe atë veprim që është publikuar e ka bërë një shoqja ime edhe unë prapë nuk kam dashur ta publikoj sepse ajo di shumë mirë realisht dhe grupi im e di shumë mirë se sa herë bëj veprime të tilla unë pavarësisht se nuk i publikoj edhe në momentin që unë i publikoj nuk doja ta publikoj sepse njerëzit gjithmonë godasin është i famshëm këy e bë për të dukur. Jo, pse jo. Edhe un jam këtë kohë që sot kanë një sepse ndoshta kujtohet dikush tjetër që kur e shikon atë policin në rrugë pritet ai është. Aty dua të dal mesazhim ishte i thjeshtë që un polic janë njerëz si gjithë ne. Thjesht kanë një profesion shumë të vështirë. Sepse nëse ti je në kondicioner, ai është mes të vapës dhe ka qenë temperatura 41 gradë. Un kam dalë rastisht atë ditë. Ka marrë një shishe ujë nga makina, isha në semafor, një ditë për para, dhe për 2 sekonda që kam dalë në dyqan, më ra djedhin kokë. Kur pash policin për para meje, që kishte gjithë ditën trafik, e mora pa e pyrë vetë ujën, edhe janisa edhe ashtë policit, kur e pash e të në atit, me sy të mi, se si unë dja i, mas e pio atë ujë, sepse në momente ku një ju ka e të madhe, gjë mërë në sishme për të apysit qatë do ujë, thotë. Edhe pra ato ishe shumë gjëma dhe unë më duke në ato momente si kur polisët e tjerë po e lejmë bashkë, dhe më thonë një mova të kërë po mund tjenë shumë tjenë të gjëndë edhe unë direkt vendosa që të japë gjitha, që ti mi qitë me shpirtin tim, jo me fjallët e njerëzva, jo me veprimit të njerëz, sepse njerëzit radisht unë kam mesur edhe, sepse kam qenë shumë i kritiku në Shqipëri si grupë, sepse... Kur sa po njësë diska, njëzit paragjykojnë shumë. Edhe unë kam qenë, është një fatkesi që do të athen tani, po kam marë Shqipëri, nuk kam gjithë për kranë e koreografi tjerë që kanë qenë me emën Shqipëri. Ma dje kam gjithë për buzja, edhe fjate tipi që shumë shpet do shruën ato si grupë. Janë kalamaj, janë, më thonë, fjate të tida jo inkurajuse. Edhe sot në vjemirë që... Më falë që të ndërpres, nuk kanë gjithë personin e duhur që t'ja thonë. Exact, po sot në vjemi që sot e ka kuptuar që ato fjallë nuk vlen për njerëzit. Njerëzit, sot kush e një shembull të mirë, kush motivon njerëz, kush jep dhe më thonë dim për njerëz si që bënd ti me punën të në fisnika, që ndimo dhe më thonë nga ana psikologike, që njerëzit vërtet ka nevojnë të kohë, duke përbalë me shumë vështirësi, edhe pritë, akoma si pas më ndjestime, do ketë akoma më tepër vështirësi në daja, sepse njeri ju ka shkuar me një pikë padashe ku nuk duhet shkon ta, me ca veprime, me ca ndërhyrja, nuk janë më njëzit që ti nkurajonë sot, si që ishte më përpara. Sot është tjetër që du t'je shumë i fort sot. Po, e vërtet, edhe kemi nevoj shumë. Unë them as një herë që suksesi nuk arrihet i vetëm, me gjitha të ka ardhu koha që do t'a fillosh i vetëm, se ndryshe... Dhe kjo është e bënë më të vështirë. Kështu që unë të kuptoj dhe më të shumë mirë ato sakrificat e gjitha ato gjërat kështu. Gjithashtu doja të thosha sepse e përdor shpesh të them që njëri unë madhështor nuk e bëjnë vetëm veprat e mëdha. Njëri unë madhështor në bëjnë gjërat e vogla. Ato veprimet e vogla të përditshme. Exakt, kjo është... Ato bëjnë njëri unë e madhë, ato bëjnë njëri unë madhështor. Më thonë, si silesh njët në përditshme me gjërat vogla. Kjo është gjëra më me vlerë që biseduam, dhe më thonë, këtë bisedë edhe vërteta shu është, se e vogla, gjëra vogla dhe shpesht, është shumë e dobishme sa diçka e madhe në disa rase. E impakti më të madhë. Exakt. Ok, Andi, kur u ktheve në Shqipëri, dhe më thënë atë ko, ashtu si që the dhe vetë, tani edhe i të këtu edhe më herët e ke thënë, ke gjithu një teren shumë të vështirë, dhe më thënë, dhe si të thuash, ke shtruar një rrugë, nga e para, të për një gjë, qofte dhe kjo, që ti jem më i miri në këtë fush, nuk ka, dhe më thënë, këtu nuk bëj kompromis, do jem më i miri, dhe ke shtruar një rrugë që po, dhe tani jam e sigur që ju tregon shumë të tjerve po,
Më thonë, ja vlen të jesh më i mirë, sepse ja del. Tani, sot jemi në 2021, duhet një moment që të tamam të imaginosh të rrugën tënde deri në 2012, mund të kthehesh mbrapa. Deri në momentin, më thonë, atëre kur vendose që, okej, okay, do t'i futem kësa gjëja, do t'a bëjë, do më thonë, këtë punën time. Dhe në vëndin tënë, sepse në fund fundit, më thonë, e dim që buri rënd dhe ka më shumë peshen në vëndin e vetë, nuk diskutohet. Më thonë, nga do të shkojmë prapa aty dhe aty si kur në zë më shumë vënd. E imaginojë, më thonë, që nuk ka qënë. Së pak e letë, asus që përmende. Tani, kur i shikon sot, kur i shikon këtë rrugë tim, 2021-2012, ato rrugën më përpara e thamë, po të temi vetëm kjo pjesë, ato net pa gjumë që the, ato mini arritje, dështime, fitore, kritika, lavdërime, grushte, mbështetje. E gjitha ba. Me ndonja ka vlejtur kjo rrugë? Normalisht, jo ja ka vlejtur, po unë jam shumë i lumtur. Realisht, sot kam gjithçka rreth vetes që më ka pas munguar. Sot, kam dhe respektin aty që sëmë kanë dasht. Sot kam familjarët e mi që janë shumë të lundur me arritet e mija. Dhënë, kam gjithë studentët e mi që i bërë krenarë në gjithë dhënë, ku unë lapë intervista dhe njëzit flasin për mu. Imagino si mund dje mund nga të shurja gjithë njërzve. Sepse realisht sot nuk mund të thotë ku që ato fjallë që toshin dikur, jo po ju s'do bëni, se sot e din shumë mirë se si ka shkuar puna dhe si është. Por që por që realisht më është dashur si që përmendën bashkë, më është dashur shumë vite dhe mund të më besoj këto fjalë e sakrificës vetëm dikush që në pozicionin tim dhe ka arritur sa unë. Se të tjerëve po dua shpjegoj dot nuk të kuptojnë dot, sepse të thjesht ta shkelësh vetë që ta kuptosh atë që unë kam kaluar. Të do të sugjeroja këshillën e Hauserit, pa këshillën e ti. Exakt, a di pse e them këto? Është e kohë që ta shpjegosh në njërë. Bravo, sepse është shumë e thjesht edhe në disa aste. Për shembull, studentët e mi, asistente që do vinë në pozicionin tim nesër dikur, ato, nëse vje bëhet i mirë ai, është sepse ai ka një palestër gati, ka një vend pune që ka ofruar gati. Më thonë, kurse unë i kam ndërtuar, unë i kam ndërtuar gjitha, dhe kushdo që vje sot në Questart Crew, në grupin tim, a i ka një 5, 6, 7 dritarët hapra, sa po futet. Edhe kjo është një gjithë fantastike. është një mundësi shumë e madhe që ato të ka përtej në Europë. Të kalonë, më thonë, nivele internacionale, është shumë e arrishme nga ato. Por, shpesëm që të kena ambicin time, dhe kam shumë dëshirë që dikush me te kalohi, më thonë, në gjën që kam bërë unë, pavarësisht se ato që kam bërë unë janë shumë vështira, sepse unë i kam rrit pikat më të larta, si që është World of Dance, që është pika më e larta, dhe nuk ka një kampionat më të madh se sa World of Dance për të arritur. Më thonë, po thjesht bëj një, pasoj rrugën time dhe të bëj, më thonë, akoma më shumë studentë të tjera, apo të shpërndan sa më te për kulturë, për rinin, sepse sa më shumë rinin e fusim sport, e në kërcim, e kulturë, në besë mund bota dhe jetë shumë, shumë e bukur. Pikërisht këtu do ndalesha, sepse në një nga gjithashtu në një intervist tjetër, the do më thënë që ndihem shumë mirë kur shikoj fëmijët larg ekraneve dhe ata këtë gjë e duan, larg telefonave, larg ekraneve. Dhe kur e shikon, do më thënë që janë larg ekraneve dhe me pasion kërcejnë, vinë regullisht, kanë hequr dorë, ndoshta nga ato varësit, sepse kuptohet, do më thënë që se jemi para kompjuterit, rritet sociale, telefoni, kryojnë varësi. Mendon se ke arritur atë gjë që dëshiroj ose të më thonë krenarin e tam të bën shumë mirë, të më thonë, mendon se kjo ka qënë një nga ato pikat që do doje të arri edhe e ke arritur, mendon? Kjo gjë është te për e vështirë, pasi sot edhe të rrit, nuk e kupton që do thot aktivitet fizik, sepse janë arritur me kompjutra, edhe kompjutri është gjë shumë rëndësishme për ato. Sa të më nuk e kuptojnë dot, nuk rritën dot tani pa kompjuter. Që ta kuptojnë se që të thotë rritësh me i tablet apo pa tablet. Ato nuk e kuptojnë dot shien që kemi shuar ne ku s'kishin tablet apo smartphone. Ishim njërë zekonin shumë më të mësësa tani që ka në gjdo kusht. Sepse njëri unë si sa mbash nuk e bëjnë kushtet. Dhe më thonë të lumë të. Ti mund kesh një shpi, 2, 3, 4, ti ke një shpi, i ke gjitha,
Si ke pe, si ke një shtëpi, një punë të bën, si ke një makinë të mirë, si ke një normala, një punë të bën, thjesht, makina e mirë, është që ty të bëtë shesë më shumë nënd, edhe ti është në qendër të vëmendit njerëz, dhe kash. Në qëse ti e njëri që ke nevojë për vëmendje, ajo makina është shumë e mirë për ty. Qëse ti ke qef vëmendjen, ke qef të njëzi, wow, ky, është shumë mirë për ty. Por nëse jeni njëri modest, për njëri modest, makina e mirë nuk është asnjë gjë. Andi, një gjë tjetër që them në intervistat që t'gjova ishte që shumë prindër pyesin, domethënë, edhe e përmendet edhe merë që duan të vinë fëmijët të bëhen pjesë e grupeve të tua, por nuk janë të gatshëm sepse thonë, po citoj fjalët që the ti, kërcimi është dëfrim dhe kaq. Ti çfarë përgjigje publike do t'i jepje këtyre ose si do t'ja thoshe këtyre prindërve që pse ja vlen ky kërcim, pavarësisht e saj trofe, sepse jo të gjithë, un kam vetë vajzën time për shkak të ka filluar 5-6 sporte dhe me asnjë në fund merret me muzikën. Por them që nuk ka qenë asnjëherë investim i gabuar, sepse zhdërvëllësia e trupit dhe të gjitha, domethënë, nuk jam, domethënë asnjëherë nuk jam për këtë, okay, dua të bëhet të merret vetëm me tenisin, që të bëhet në tenisin më e mirë. Okay, mund të mos i pëlqej, mund të i pëlqej për atë periudhë, nuk e ka gjë, s'është për sportin, domethënë, nuk ka problem. Po prapë jam e lumtur se them ka kaluar 10 vjet në sporte të ndryshme ka fituar shëndërvjellësin, që është gjë fantastike. Do të thonë është ajo trupi, mendja, shpirti kanë në balancë. Pra, çfarë mesazhi do t'i dërgoje këtyre prindërve, do të thonë? Çfarë ka dhënë ty kërcimi dhe çfarë ju jep këtyre fëmijëve që janë pjesë e grupeve të tua? Nga kërcimi, mund të jap shumë mesazhe, sepse kërcimi nuk është, siç e thash, nuk është vetëm dance, kërcimi është sport i ka gjitha, veç kësaj, kërcimi, unë njëf koreografi internacional, që e kam pagën për 90 minuta, 8 ose 9.000 euro. Dhe më thonë, kur ti jeni një veç shumë i mirë, ti ke dhe një pagë shumë të mirë. Dhe ajo që duhet të them shqiptarëve, është që kërcimi, nëse ti arrit të ishi mirë, ka shumë dobi nga nga materiale, të qenur dikush dhe të qenur dhe një artist i vërtet. Më thonë, ndarja e kësat, më thonë, në gjdo aspekt më të amon kërcimin shumë avantaj me gjdo profesion tjetë. Unë për shemë, dhe kam nuk e krasu të masi profesion tjetë, sepse unë jam nga nga financiar jam shumë i plotësuar. Për shkak se jam koreograf, ndër 7 vjetë koreograf më i paguar në Shqipëri. Edhe shifrat e mija arrin edhe mund të them me modesti sa një këngëtari. Dhe më thonë, ana e kënaqësisë është janë zakonisht shumë e madhe sepse çdo ditë përqafoj fëmijë, marr dashurinë e gjithë njerëzve në palestër, gjithë artistëve, të njerëzve që ndiqin nga ekrani etj. Kudo njerëz në rrugë, në institucione të ndryshme, njerëzit kanë respekt jashtëzakonshëm kur shikojnë sepse ti je një njerëz profesional tonë shumë i arritur dhe kjo është ju fakt nga si njerëzve. Më thonë, në gjdo aspekt, nuk disë si ta një, si ta aprofundon, në gjdo aspekt është superioritet. Mm-hmm. Unë si trenere them, dhe më thonë që kemi 8 pjesë të jetës, dhe më thonë, ato që për të ruajtur balancën. Dhe me gjitha këto që shpjegon, dhe më thonë të gjitha këto 8 pjesë, dhe më thonë i përfshihet e kjo, për të qenë njëri ju i plotësuar. Kështu që, dhe më thonë, ja vlen, prandaj dhe më thonë, ja vlen kjo. Ja vlen në gjdo fush nuk diskutohet. Me gjitha ato të më thënë, unë jam shumë dakord me këtë që the ti, sepse di koreografët më të mirë i kanë këto. Në më thënë, kanë edhe për 30 minuta 10.000 euro, 15.000 euro. Po për të arritur deri aty, është ajo puna mbrapa, është ajo rruga, të më thënë, nuk janë rastësisht aty, sepse nuk funksionon, të më thënë, me miqësi. Jo, në falë, ideja është që ato njësë që paguan, marë në diska në kontinu që du devërdis atyre. Ndërkohë, kur ti u jep leksionet avancume atyre nevojite, sepse nesër a i ma të leksionet e tua, ja, nesër do fitoj, do i shes a i. Mm-hmm. Edhe është të mamës një trekti, që unë sot kam nevojt ma leksionet, mm-hmm. se nesër do i shes. Edhe e sa më shumë leksionet më djerë, është më shumë i shef nesër. Se disa njës, shumë dhe Instagram një tim që thonë, o, po ti e ishtë trend e këshu, që është kjo. Po gjithë të dhënë ti që di marë fmitë e palestra ime, nesër do i shes a i me dy fish në shmimin që po japun sot. Dhe kjo është gjë normale. Do bëhet sport më i kërkuar. Eksakt, sepse ai çdo student këtu do bëhet nëse më mirë se sa unë.
sepse unë shikoj kam asistentët e mia mund të 24 vjeç dhe nuk bëjnë disa ushtime që i bën fëmijë 6 vjeç. Mhm. Edhe kjo është tepër arritje shumë e madhe. Saqë edhe prindë vetëm nuk kuptojnë se ç'a kanë ç'a festari kanë kriju të shtëpia vet. Sepse fëmia deri në 7 vjeç me gjithmonë të shumë talenti është një festar që e marr shtëpi dhe ajo mbushet dita ditës me lek. Mhm. E kur e hap pastaj ti i gëzon gjithë ato gjërat që ke sakrifikuar. Për të mbjetur. Pak durim do t'i thoshë prindërve. Durimi, po, bravo, durimi që si gjithçka. Durimi dhe arrin, domethënë dhe tek ai thesi ashtu domethënë që hapet. Eksakt, eksakt. Andi, ninjat kishin gjithashtu, se neve tham vetëm ninjat, po ata kishin një mjeshtër fantastik, Splinter the Master, i cili me qetësinë e urtësinë e tij i drejtonte edhe atëherë kur situata dukeshin të pamundura për t'ia dalë. Për ty, kush kanë qënë mësuesit e tu më të mirë që ti inspirojnë edhe sot? Ndoshta nuk kanë qënë direkt mësuesit e tu, po kanë qënë të inspirojnë edhe sot? Me qëtësi, me përkushtimin e tyre, me punën, me disiplinën e tyre? Mësuesi e mirë është aji që për mua, mësuesi e mirë është aji që tje kurajo. Mësuesi e mirë është aji që bashkë me ty, thot dhe adalim edhe mundohë që në gjdo moment të më thonë tjetë me ty dhe të tjapa të sepse çdo të ju i mungo vullneti, çdo të ju i mungo, më thonë, ka frikë, ka, më thonë, shumë gjëra dhe profesori mirë është ai që u jep një farë sigurie studentëve gjatë gjithë kohës në leksionet e tyre dhe edhe padyshim që shpjegon në një profesional e gjërat dhe e bën për një student shumë të lehtë ta kuptojë kërcimin. Normalisht unë kam pas shumë mësues, edhe realisht kanë qenë gjithë shumë të mirë, por ka diçka tjetër që e specifikon më shumë këto. Ku je student i mirë, arrit pas nga çdo mësues i keq gjën më të mirë. Super, bravo. Nuk ekziston mësues i keq, po merr atë më të mirën edhe nga ai, dhe nga secili fiton. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Domethënë kjo të bën ty ndryshe nga të tjerët, Andi. Domethënë kjo është ajo që ti u jep fëmijëve kurajon atëherë kur kanë nevojë, kur e shikon që duket sikur duan të dorëzohen, domethënë kjo është ajo që të bën ty ndryshe nga të tjerët. Po kthejmë prapë përsëri pak tek World Dance para se ta mbyllim domthonë World Dance-in në Shqipëri, sepse ashtu siç e the ti, gjë që konfirmoi domthonë edhe vetë 100%, bota funksionon me talente, jo me miq. Gjë që në Shqipëri domthonë akoma flitet që funksionon me miq, megjithatë bota funksionon me talente, domthonë këtë s'mund ta mohojmë. Por ajo gjë që nuk do haroj ose që më i kushtova shumë mendën në intervistën tënde ishte sepse the le ta zhvillojmë World of Dance në një nivel sa më të mirë, që aty të ngrihet edhe flamuri shqiptar, sepse edhe ky është një proces po aq i gjatë dhe aq i vështirë sa pranimi në BE. Eksakt. Shqipëria ka qenë një vetë realisht të tregojmë pas të më të madhe dhe Shqipëria ku ka marrë këtu, Shqipëria ka qenë një vetë të fundit në kompeticionet botërore, asemi nuk e kanë dishtur Shqipërisë. Bilës kërë në kanë shkruetur ne një kompani Hip Hop International, ka thënë shqiptare një, po si ka mundësi, kjo dhe një veti në Shqipëri. Pse s'keni marrë pjesë në Hip Hop International? Sepse ne nuk dinim, më thonë, si të mërshim pjesë, si, dhe kemi komunikuar, pas ta është vendosur emi Shqipëris në listë, sepse Shqipëria, ta marrë veç gjithë shqiptarët, ku kam konkuruar unë në Hip Hop International që kam apliku, gjithë shtetet e botës ishin për të marrë pjesë në Hip Hop International, sepse je grupi mi mund të aplikosh online. Mm-hmm. Edhe zgjidh kontri Albania, Belgjika, Danimarka, u futën në website, Hip Hop International, nuk ekziston të kontri Albania. Nuk ishin ku të aplikoshin, dhe i thamë që Shqipëria nuk është, ku si mund të aplikoj? Mm-hmm. Edhe kam bërë një ftesë posaçme, që ne të mëshin pjesë në Amerikë. Super. Edhe prapë nuk arritëm të shkollim, sepse nuk ishin mundësit ekonomike. Studentët mi ishin të ri, edhe duheshin mbi 3-4 mijë dollarë në bank, dhe ato nuk i kishin. Edhe nuk arritëm të shkojmë, kemi luftu shumë, sa që atë paten, e sotëm Shqipëri. Ma djetë të thendi shka, duke qenë se jemi vëndi vogu dhe kemi shumë mangësi, ma djetë dhe kur siguruam lekët, nuk arroj kur siguruam lekët, siguruam gati 30.000 dolar për gjithë grupin, imagino ambasada amerikane nuk në dha viza. Edhe viz ka mërë vetëm unë që kisha një emër, që kisha ndërtu në Shqipëri, asnjë nga studentët e mi nuk mori vizë. Për shkak të frikës se mund të qëndrojnë atje. Dhe nuk morën vizë, duke qenë se jemi shtet i vogël dhe jemi shtet i njollosur, realisht, fatkeqësisht,
nuk morën vizë. Kështu që u detyrova, punova fort sa që atë kompeticione sola në Shqipëri. Dhe tashmë morën vizë gjithë studentët e mi që duan të ikin në Amerikë, pavarësisht sa akoma s'kemi bërë të mundën sepse fatkesisht në radhë të pjesa e Covidit, edhe nuk arritëm të shkojmë tani ku tapet pjesa e Covid që do jetë në më lehtë për të ftuar, do arritëm të shkojmë dhe përfaqësohemi si shqiptarë. Jam e sigurt që do shkoni shumë herë, jo vetëm një herë. Përsa. Dhe për ta mbyllur në fund fare për sot, po i kthem prap pak atyre personazheve të tuaj preferuara, ninjave. Ndoshta dhe ashtu si katër vëllezërve ninja që jeni në Vlersonin, ashtu si edhe ty domethënë, nuk të kam besuar në fillim, ti sot po tregon që edhe vetëm një andi po ja del, një djalë i thjesht, por me një vizion më të madh, domethënë që vizion që fëmijë. Dhe ti po tregon me punën tënde që ti ashtu si lideri Leo dhe si ai me moton e tij Djema. Nuk e di domethënë sa gjen veten këtu, po mota e Leos është një moto shumë e fuqishme. Djema le të shpëtojmë botën, se ne jemi, në që fëse e di, ne jemi ninja dhe ne lëvizim me shpejtësi, pa bërë zhurmë. Dhe po ne mund të bëjmë revolucion. Dhe në fakt, domethënë ti me këtë lëvizje duke sjell World of Dance, duke bërë gjithë të investime, këto të reja që hapë me misionin tënë, me dëshirën tënë dhe për të ndihmuar fëmijët të rinë largë ekraneve, me gjithmonë do më thënë është një revolucion që po bënë. Exakt. Kështu që Andi, unë të them sinqerisht, të uroj që të kesh suksese, edhe më shumë se ninjat, sepse dhe ndoshta ashtu si ninjat, le të ngelen shëmbull yt, duke u bërë bashkë me studentët, ja dilin më lehtë. Do të thonë jam e sigurt, do të thonë. Bravo. Kjo është shumë e drejtë që the, sepse un mund të arrij shumë ndarë objektivat e Shqipërisë nëse vërtet edhe shqiptarët apo studentët e mi apo prindë të bëjnë të përgjeshëm për të regjistruar sa më shumë studentë dhe për të pasur sa më shumë talente, sepse ka të bëjë edhe sasia e talenteve që kanë vetin tonë për të dhënë një imazh Shqipërisë. Nuk mjafton vetëm një an, duhet të jenë shumë talente që Shqipëria të marrë një emër tjetër. Prandaj nxit gjithë prindit ti çona për jo vetëm kërcim të un, po në çdo sport mundshëm ti nxjerr, sepse politikën nuk po e bëj thjesht për akademitë e mia që po ndërtoj ditës të tilla, po e bëj për çdo sport, sepse ashtu kanë për të shpëtuar fëmijët e vet, vetëm duke i marrë me sporte dhe duke i larguar nga veset. Super, super, Andi, dhe është një super mision. Dhe e di që pak nga pak, gur bëhet murthe me ne, kështu që pak nga pak, unë them, edhe e mira është në gjithë, kështu që le të shpërndajnë, dhe më thënë, sa më shumë mirësi. Edhe e di që një ditë, dhe më thënë, dojë është i aje splinteri dhe master, kështu që suksese dhe më thënë në gjdo projekt edhe në gjdo drejtim. Përson mendimin e Zotit që të arim gjithë shka që mendojmë dhe kemi si synim. Faleminderit shumë për ftesën. Unë di realisht shumë mirë nga një profesioniste si puna jote. Di shumë mirë të futesh në mendjen e njerëzve dhe ti lexosh ato. Kjo është një dhuntje jota, fani punë, besoj shumë të madhe dhe falenderoj përzemërsisht për gjithë intervistën e mrekullueshme.